këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Shanset janë që prindrit dhe gjyshrit tuaj ju kanë rritur vetë me një lloj qumshti, qumshtin e prodhuar nga lopa. Por në ditët e sotme ka kaq shumë lloje të ndryshme qumshti, që nga I bajameve dhe te qumshti shemës. Ai sa është e vështirë të dini se cili lloj është më I mirë për ju dhe familjen tuaj. Përgjigja me sa duket varet nga ajo që kërkoni në qumshtin tuaj. Në këtë artikull do t'ju njohim me avantazhet dhe disavantazhet e llojeve të ndryshme të qumshtit. Së pari, qumështi I shemës. Kur blihet në dyqan, qumështi I shemës është mjaft I ngjashëm me qumështin e bajameve. Në shumicën e rasteve, një filxhan qumësht sheme përmban rreth 40 kalori dhe 3.5 gram yndyrn. Ky qumësht është I pasur me vitamina D, B12 dhe A. Disavantazhi I qumështit të shemës është se ashtu si qumështi bajameve, përmban zakonisht shumë pak proteina se sa qumështi I sojës ose qumështi I lopës. Që do të thotë se nuk mund të bëjë të ndjeni të ngopur gjatë ditës. Së dyti, qumështi I kokosit. Jemi mësuar që kokosin të gjejmë zakonisht në ëmbëlsira, por në vitet e fundit ai është bërë një burim yndyrnash dhe proteinash të shëndetshme. Qumështi I kokosit zakonisht ka pak kalori, por gjithashtu një shije të veçantë. Por ai përmban shumë yndyrn në krahasim me llojet e tjera të qumështit, pra rreth 5 gram yndyrn në një filxhan. Qumështi I dhis është një nga alternativat më të përshtatshme për të zëvendësuar me qumështin e lopës. Djathi I dhis është gjithashtu shumë popullor. Por a është qumështi I dhis zgjidhja më e mirë e qumështit? Në fakt, qumështi I dhis ka një avantazh. Përmban shumë proteina, rreth 8.5 gram në çdo filxhan. Por për fat të keq, ky qumësht përmban shumë yndyrna të ngopura, pikuesh I ngjashëm edhe me qumështin e plot. Ai përmban gjithashtu edhe shumë ushqyes, duke përfshirë magnez, kalium dhe vitaminat A dhe C. Qumësht kërpi. Ju nuk keni nevojë për recet nga mjeku për të blerë dhe pirë qumësht kërpi, I cili bëhet nga farat e kërpit. Ky lloj I rrallë I qumshtit përmban shumë acide yndyrore omega 3, të cilat janë të mira për shëndetin e zemrës dhe mbajnë trurin në punë në mënyrë efektive. Një disavantazh I qumështit të kërpit është përmbajtja e tij e ulët në proteina, që do të thotë se nuk mund të ndiheni të ngopur për një periudhë të gjatë kohore. 5. Qumësht bajamesh. Ky qumësht është bërë shumë popullor vitet e fundit, pasi përmban vitamin E më shumë se sa qumështi I lopës. Është gjithashtu në dispozicion në një shumë llojshmëri shijesh dhe mund të ngjendet me përmbajtje të ndryshme yndyre. Po ashtu, përmban pak kalori. Një filxhan qumësh bajamesh pa sheqer përmban vetëm 30 kalori. Por ashtu si qumështi I shemës, përmban pak proteina në krahasim me qumështin e lopës dhe të dhis. 6. Qumështi I lopës. Në fakt duhet thënë se qumështit e lopës nuk I ikën kur koha. Përmban shumë proteina dhe përmban edhe kalcium, vitamin D dhe fosfor. Disavantazhet e këtij qumështi varen nga lloji I zgjedhur, I skremuar, me 1% apo me 2% yndyrë, apo me yndyrë të plotë. Qumështi I skremuar nuk përmban yndyrë, ndërsa qumështi I plot është I mbushur me yndyrna të ngopura, rreth 8 gram yndyrë në një filxhan. 7. Qumështi I sojës është alternativë origjinale e qumështit të lopës. Sot është jashtëzakonisht popullor, veçanërisht në mesin e tyre që nuk mund të pinë qumësht lope për shkak të problemeve me laktozën. Qumështi I sojës është I ulët në përmbajtje yndyre, I lartë në proteina dhe është I fortifikuar shpesh me vitamina A, B dhe B12. Dhe së fundmi, qumështi I lirit. Ashtu si farat natyrore të lirit, përmban shumë fibra dhe acide yndyrore omega 3, të cilat ndihmojnë për të mbajtur zemrën dhe trurin të shëndetshëm dhe efikas. Në shumicën e rasteve, qumështi I lirit I ofron këto përfitime dhe zakonisht është I ulët në yndyrë dhe në kalori. Ai gjithashtu mund të ketë përmbajtje të lartë proteinash, duke ju bërë të ndiheni të ngopur më gjatë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.